Një nga arsyet pse kaluam nga patronazhisti tek aktivisti, ka ndodhur për shkak të një raporti jo publik që ka Partia Socialiste brenda saj. Ata kanë zbuluar që në 2021-shin 70% e administratës publike ka votuar për Partinë Demokratike. Raporti i tyre i brendshëm. Dhe në 2 vite, nga 2021-shin dhe 2023-shin, ata kanë krijuar aktivistin për t'i markuar të gjithë administratën publike. Dhe, për ndryshim nga zgjedhjet e 2021-shit, ku drejtorët rajonal dhe drejtorët e përgjithshëm hynin në fushat 15 ditët e fundit për të dhënë një vrull partis, tani kanë hyrë 60 ditë përpara. Tani po krefin listat 60 ditë përpara. Dhe nuk duket e çuditshme ajo që thotë Zoti Mediu, që ata kanë filluar të krejnë administratën në tërsi dhe arsimtarët janë një nga ata, janë në dogana, janë në gjithë drejtoritë rajonale, janë krejur listat nga drejtorit. Dhe në bazë, Partia Socialiste është shumë agresive. Sot për sot është shumë agresive. Në raport me PD-n, që akoma vazhdojnë me këtë lojën e dhënjës duarës dhe këtyre fotove duke qeshur në për qytet, por në vërtet, në teren, ata janë të jashtëzakonshëm në agresivitet. Dhe një element tjetër që nuk përmendet nga opozita e vërtet, është fakti që po ndryshohen drejtorat e policisë në funksion të fushatës. Kemi parë ndryshimet në policinë e Elbasanit, për cilën opozita heshti, nuk e di pse heshti. Kemi parë 2-3 krime në për Tiranë, opozita e vërtet ka heshtur. Kemi parë rastin e Kavajës, ku personi që godiste mediat është, ka shkuar me detyrë në Kavaj, pra në njësër qytetesh, janë bërë lëvizje brenda policisë në funksion të fushatës. Përse në Lezhë është njësuar policia me administratën e bashkisë Pirin Ndrejut. Pra, ne kemi një vrull, agresiviteti, për t'i fituar këto zgjedhje, sepse edhe brenda ata kanë kuptuar që do ketë pjesëmarrje të ulët në zgjedhje, dhe ata mund të dalin mirë, vetëm duke nxjerr masivisht personat që janë të lidhur me qeverin apo me pushtetin në mënyrë klienteliste, pra administrata, ata që kanë tendra, ata që kanë një ndikim dhe po i shtyn të dalin. Prandaj po krijohet lista me kaq advance, pra me 60 ditë, ata e bënin ku kishte sondazhe për Partinë Socialiste, i thoshte kryebashkiakut, zotri, ti nuk je mirë në sondazhe, duhet hapësh krahun sepse do hyn drejtorët rajonal tani dhe do fusin makinerinë e tyre elektorale për të fituar. Dhe ti do na qëndrosh neve besnik sepse ne ta dham detyrën dhe postin. Kjo po ndodh tani.